Digat kanë qenë gjithmonë një nga mrekullitë më të mëdha të inxhinierisë. Këto struktura masive kanë shërbyer për një numër të madh qëllimesh, duke filluar që nga prodhimi i elektricitetit e deri tek të siguruarit e ujit për të mbështetur ekosisteme masive dhe civilizime. Disa prej tyre janë të vogla, duke i dhënë thjesht një nuancë ndryshe peizazhit në të cilin ndodhet. Por në të tjera raste, këto struktura mund të jenë qindra metra të larta dhe të arrijnë kilometra të tëra në gjatësi. Të gjitha digat kanë një gjë të përbashkët. Ato duhet të jenë shumë të forta për të arritur të mbajnë forcën e miliona litrave ujë. Megjithatë, kur digat dështojnë, dëmi i shkaktuar mund të jetë katastrofik, duke rezultuar jo vetëm në miliarda dollarë shkatrime, por edhe në humbjen e shumë jetëve. Nga Shtetet e Bashkuara e deri në Rusi, sot do të shohim 5 shembjet më katastrofike të digave. Diga Teton ndodhi në luginën e lumit Teton në Shtetet e Bashkuara. Diga dhe rezervuari i saj ishin elementët kryesor të projektit, si një mënyrë për të kontrolluar përmbytjet, për të siguruar energji elektrike, ujitje dhe ujë të pishëm. Ndërtimi i digës dhe rezervuarit filloi në 1972-shin, dhe në nëntor 1975, projekti ishte i përfunduar me një strukturë të lartë 92.6 metra dhe një gjatësi prej 944 metra. Më pak si një vit më vonë, më 3 qershor 1976, dy rrjedhje të vogla u zbuluan afër fundit të digës. Problemi u riparua shumë shpejt dhe pjesa tjetër e digës u inspektua duke mos gjetur prova për rrjedhje të tjera. Megjithatë, vetëm 2 ditë më vonë, në orët e para të mëngjesit të 5 qershorit 1976, një tjetër rrjedhje u zbulua në shkëmbin që bashkoheshin me digën. Shumë shpejt rrjedhja u zhvillua në një rrymë më të madhe. Tentativat për ta bllokuar rrjedhjen ishin të pasuksesshme. Më në fund, teksa rrjedhja vazhdonte të rritej, uji arriti të çante kreshtën e digës, duke çuar në një shembje katastrofike. Vërshimi i menjëhershëm i të gjithë përmbajtjes së rezervuarit përmbyti 5 qarqe dhe udhtoi 250 kilometra. Investigimet në digën Teton ja atribuan shembjen katastrofike një seri e gabimesh në dizajnimin dhe ndërtimin e digës. Ishte një katastrofë që rezultoi në vdekjen e 11 njerëzve dhe 400 milion dollarëve në dëme. Liqeni Dunlap është një rezervuar në lumin Guadalupe pranë qytetit Brown Fells që ndodhet në Texas. Rezervuari u formua në 1931-shin, nga ndërtimi një dige për të siguruar energji elektrike në atë zonë. Liqeni shërben si një vend për zhvillimin e shumë aktiviteteve për popullsinë vendase, si peshkimi dhe shëtitjet me varkë. Ky liqeni kishte shërbyer gjithmonë popullsisë vendase duke ofruar një numër të gjerë për dorimesh. Në mëngjesin e 14 maj 2019, porta e shkarkimit e digës 90 vjeçare u shem papritur, pothuajse duke e tharë liqenin deri në fund të ditës. Për fat të mirë, kjo shembje nuk rezultoi në aq shumë dëme sa katastrofat e tjera të këtij lloji. Vetë diga nuk ishte e madhe në krahasim me shumicën e digave të tjera, dhe ishte vetëm njëra prej portave shkarkuese të digës që u shemb. Nëse më shumë pjesë të digës do të kishin dështuar, historia mund të kishte rrjedhur shumë ndryshe. Pas inspektimeve u përcaktua se katastrofa u shkaktua thjesht nga mosha e vjetër e çelikut të portës që u shemb. Inxhinierët dhe autoritetet e tjera përkatëse hartuan një plan për të zëvendësuar portat shkarkuese jo vetëm në digën Dunlap, por edhe në digat e tjera të zonës, që mund të rrezikonin të njëjtin fat. Në vitin 2020, banorët votuan ndërtimin e një dige të re në atë zonë. E ndodhur në Brazil, Diga Bermadino ishte një digë mbeturinash që u ndërtua në vitin 1976 dhe ishte pjesë e një vend gërmimi ku minatorët po kërkonin për të zeheror hekuri. Kur u ndërtua në fillim, u klasifikua si një digë e vogël me rrezikshmëri të ulët dëmesh kolosale. Madje kishte edhe deklarata zgjurtare që konfirmonin qëndrueshmërinë dhe sigurinë e strukturës. Megjithatë, gjërat nuk ishin ashtu siç dukeshin në syrin e publikut. Më 25 janar 2019, diga psoi një shembje katastrofike teksa uji arriti të çlirohej. Diga lëshoi një rrjedhje balte e cila avancoi duke përmbytur minierat, zyrat dhe një kafene gjatë kohës së drekës. Për më tepër, balta mbuloi shtëpi, ferma, bujtina dhe rrugët që gjeti përpara. Pavarësisht se ku njerëzit përpiqeshin të fshiheshin, nuk ishte askund ku mund të arratiseshin. Të fshehurit brenda ishte e kotë, të ngjiturit diku lart ishte e përshtatshme vetëm nëse ishte ndonjë kodër ose diçka e bërë prej toke.
çdo gjë e ndërtuar nga njeriu ishte në rrezik serioz shembje. Shembja e digës çliroi rreth 12 milion metër kub mbetje. Sipas ekspertëve, metalet dhe mbetjet e tjera rrezikojnë të mbeten në tokën e prekur dhe mund të ndikojnë të gjithë ekosistemin e rajonit. Sipas disa ambientalistëve, rrjedhja e mbetjeve mund të arrijë edhe lumenjt që ndodhen pranë, të cilët kalojnë përmes katër rajoneve braziliane. Kjo do të çonte në një katastrofë për fshatarët që mbështeten tek lumenjt për të siguruar ushqimin dhe ujin. E ndodhur rreth 64 kilometra në veriperëndim të Los Angeles, në Kaliforni, diga e San Francis ishte një digë harkuar prej betoni, e ndërtuar mes viteve 1924-1926. Qëllimi i saj ishte të shërbente si një rezervuar për sistemin e ujësjellësit të Los Angeles. Ishte vetëm diga e dytë ndër 9 digat prej betoni që u ndërtuan nga autoritetet e Los Angeles. Vetë struktura ishte masive. Arrinte 62 metra lartësi dhe kreshta shtrihej në 213 metra. Megjithatë, edhe pse ishte një strukturë gjigande dhe një arritje e madhe asaj kohe, nuk do ta kishte të gjatë. Në 1928-ën, diga St. Francis pësoi një shembje katastrofike, duke dërguar një mur uji në kanionin e mëposhtëm. Uji sillte me vete shkëmbim, balt, pemë dhe çdo gjë tjetër që gjente rrugës. Qindra shtëpi, ura, rrugë dhe ndërtesa të tjera u shkatruan sipas autoriteteve vendase. Forca e dallgës së ujit dhe materialeve që sillte me vete ishte aq e madhe sa që shtremëroi edhe një hekurudh dhe rreth 100 km katror tokë bujësore u përmbyt. Nuk ishte asnjë sistem paralajmërimi për banorët. Në fund, 405 njerëz humbën jetën. Shumica e fajit për këtë katastrofë shkoi për inspektorët. Raportet nga banorët dhe njerëzit që punonin pranë digës tregonin që struktura kishte probleme. Megjithatë, pas inspektimeve, struktura u cilësua të ishte e sigurt. Vetëm disa orë pas inspektimit të fundit të sigurisë, ndodhi që diga u shemb. Stacioni elektrik sa janë në Shushenskaja ndodhet në lumin Jenisej. Për para aksidentit për cilin do të flasim, a i ishte hidrocentrali më i madhë në Rusi dhe i gjashti më i madhë në botë kur matej nga fuqia mesatare e gjeneruar. Me gjitha të, që nga dita që undërtua një nga turbinat e ti kishte pasur probleme, specifikisht turbina 2. Për gjatë viteve nga 1980 deri në 1983, problemet të shumta me valvulat, vibrimin e boshtit të turbinave dhe kushinetat quan restaurimin e tyre. Megjithatë, telashet nuk ndaluan. Në orën 8:13 minuta të mëngjesit, më 17 gusht 2009, dy shpërthime masive tronditën të gjitha hollet e centralit. Turbina 2, një makineri 1500 tonëshe, e lidhur me një gjenerator energjie, shpërtheu duke kërcyer 15 metra në ajër përpara se të binte sërish në tokë. Uji që më parë rrotullonte turbinën doli nga vendi i boshatisur me një shpejtësi prej 253 m3 për sekond. Uji i rrëzoi nyjet metalike që ndodheshin në turbinat 2 dhe 3, dhe çatia u shemb si një fletë alumini. Turbina 2 kishte vibruar 4 herë më shumë se sa limiti i lejuar. Teksa sistemi i kontrollit e kishte ulur outputin e turbinës, mëngjesin e katastrofës, kjo bëri që turbina të vibronte edhe më shumë, duke ushtruar presion të madh në mbajtset metalike, tashmë të lodhura. Fabrika që e kishte ndërtuar turbinën i kishte dhënë njësisë një jetëgjatësi prej 30 vitesh. Mosha e turbinës 2 më 17 gusht ishte 29 vjet e 10 muaj. Investigatorët vendosën se shkëputja e energjisë elektrike në hidrocentral pas shpërthimit të parë kishte nxjerr jashtë loje sistemin e sigurisë që duhej të kishte izoluar centralin në rast katastrofe. E kështu ky keq funksionim u kthye në një katastrofë. Dëmet materiale u adresuan dhe u riparuan shumë shpejt. Urojmë që një gjë e tillë të mos përsëritet më kurrë.